Raskolnikovi po prieton një periudhë kohë të çuditshme. I duke vetja se i zhytur në mjergull, aronte në një vetmi të plot. Më pas kur e silte në mëndi atë koj, thoshte vete se kishte qenë me vetë dje disi të ersuar. Kjo gjëndi e zjati deri ditën e katastrofës përfundimtare, fundimtare. Si do qoftë pat mësuar jo pak gjëra të reja për vetën duke javën veshin dhe peshuar me kujdes gjithë flitej për personin e ti. Do njeri nga troeshi në kujtesin gjarit dhe shkak pasojat e tyre jo gjithmonë kishte të qarta. Kishte dhe jo pak situata që i pati stisur me fantazinë e vet. Jo rallë e kaplonte shqetësimi i lemeritës deri frika, por i rastiste dhe taklonte kohën apatit të plot, arrjedhoi e tronditjes dhe llaktarisë sapo provuar. E ndjente veten si i smuri para agonis, të cilit si mbetet tjetër vetëm se të pret në krahat e shpërfilljes. Me vetdije i shmange qartësimi të gjendjes, sidomos e pengonin faktet që prisnin shpjegim sa shumë i gëzuar do ishte po të arrinte të çlirojë prej tyre. I qendronin si Xhebrail i mbi kokë. E mundonte veçanërisht shumë që një aktues vidri Galjovit mund të thuash që tërkohen vetëm për të mendonte. Pas shpjegimit në dhomën e Sonjës, ju çorodit mos më keq rrjedha e zakonshme e mendimeve. E megjithatë nuk po nguti me sqarimin e çështjes. Kur vinte vetëm në ndonjë mehanë të humbur diku në një qoshe të largët të qytetit, pa e ditur as vetë se si që ndodhur aty, mendja i shkonte të zvidri Duhet bisetuar dhe duhet rënë në ujdi sa më shpejt më mirë me atë njeri, thoshte me vete. Ma dje një dit ju bësi kur pikrish në një unë bëtir të til, i kishte lënë takim. Njerë tjetër, kur e kishte zëngjumi në ca shkure dhe që zgjuar vetën para se të agonte, pa e ditur as vetë si i kishte ndodhur diçka e til, ju kujtuam që e kishte takuar një dyer në apartamentin e sonjës, por nuk ja kishtë e zënë goje qështjen. Zvidri Galjovi i kishtë e thënë që i kishtë e reguluar për bukuri kalamajt, e kishin dihmuar ca të njohër, por edhe parat që u pat saktuar, e kishin bërë punën e tyre. I kishin folur edhe e përsonjen edhe e kishin bëllur bisetën me fjallën do të vikë të ditë në dhomë, dua të këshilohem për diçka, të bisetojmë për të sapun. punë. Qënë takua në shkallë, Zvidri Galjovi e kishtë e parë hetueshëm, adhe me zëtullët e kishtë e E që më kështu, Rodion Romanoviç, si kur ju janë bëtur gjemit. Po më shihni e më dëgjoni, por si kur nuk po kuptoni që ju themë. Shkundu në dhe. Do flasim, po ja që jeni deri në fyt me pun, me tonën, por edhe me të tjerve. Eh, Rodion Romanoviç, nuk bëndot pa ajer ish shkreti njëri. Do ajer, ajer, para se gjithasht ajer. Që më njanuar pak që të linte të kalonin prifti me dhjakun, Do falnin për shpirtjen, e bënin duen në dit ishte e porosie Zvidrigaljovit, ky zbriti shkaldet kurse Raskolnikovit hyri fill pas priftit adhe djakut në dhomen e sonjes. Qëndroj të dera, filoj për shpirtja e trisht e shtruar solemne, në vedi e vdekja i shoqëroj nga një djenj mistike e rënd sfilitse, i vinte që nga fëmiria largët kishte ko që nuk ishte dëgjuar për shpirtje. Pastaj të bënte të zi e kryet me dorë, edhe t'ja mbathje me lemeri pamja e fëmive që e kishin rethuar ku fomen që ndroni në gjunjë të qivuri. Poleçka tërkon qante, pra patyre me kokën varu në kraror qante pa undirë sonja. Tër këto dit, as më ka par e as më ka folur, tha me vete. Dili ndriqonte me bujar i dhomen, tymi i temjanit për hapi shtëlunga shtëlunga, prifti mërmëris të lutjen, ndi e zotë shpirtin. Pas shërbesës, Raskolnikovi u afrua sonjës, Kjo i ja amorit të duat duart, edhe i ja apështeti kryet në sub. E habiti këgjest, si, as pik neveri e krupe nuk ishte për të. Ishte vetëm një përullësi deri në pafundësi kjo e saj. Të pakten, kështu e kuptojnë ato qaste, pa i thënë asë edhe një fjalë shëshoqit, pasi i shtrënguan duart, undan. Undje keq. Po të quan të vetën më të lungëturin e botës, si kur të surdisnin diku largë dhe talinin vetëm, Po ja që kohët e fundit nërse në nëse thue se tërkohën në rinë të vetëm, nuk e ndjen të vetën të vetëmuar. Zjithë e enkas vende pa njerës, njerë që futur edhe në një korije, por sa më i vetëmuar vendi, a që më pran e ndjen të pranin e diçkaje, jo dhe a që friksuese se sa shqetsuese bezdisese, në të të kthejë në qytet, të përzije me turme në rrugë apo në ndonjë pazar. Kjo e lektëson të vetja i dukej më pak i vetëmuarë. Në një tavernë diku shkëndonëte, ndë një një orë të tërë duke e dëgjuar me knesi, por edhe këtu e mbyti pesmi. Eri këtu, ma dje, dëgjoj dhe këngë, pse am ka hije? Mendoj. E ndjente që kishte një gje cila priste zgjidjet me një por si qishte nuk e konkretizon të dot. është ku e ku më mirë për deshja, por firi, zvidrigaljovi, sa më shpejt më mirë, po po, sa ka që mendimi për dunjën, a dhe maman e bëri t'i kalojnë të dridhura e kapi paniku. Tër këto i qenë rakluër në mëndje pikrisht atë natë që kishtë e fjetur jashtë në ca shkure, që këtyër në shtëpi me ethe, fjeti disa orë a dhe ethe t'i kaluan. Ju kujtua që sot do bëj varimi i Katerina Ivanovnës, u gëzua që nuk mori pjesë. Nastasia i soli diçka për të ngrën e hëngri me oreks. Ju këthjeluan mendimet u qetsua, edhe vetu abit nga tëra jo frik u hap dera dhe hyri rasumi hini. Për bukuri që i tha dhe uur në karike. Duke sheshit që ishte në merak, fliste i ndinjuar, por pa e ngritur zërin, a dhe pa ungutur, duke që donde t'i thoshte diçka të rëndësishme. Dë këtu, filloi filoj me zë të fort, s'po e marrë do të vesh që pëndodhë, mos pande që ka marrë dur të të marrë në pyëtje, s'ka që më duhet, edhe po të mi hapje, ja tani sekretet e tua, as që do t'a qaja kokën do ngriesha do ikja, Dua të di vetëm këtë. A është e vërtet që je i çmendur? Çarkullon një mendim i tillë në sa qarqe të caktuara. Të them të drejtën, jam një nga ata se që je duke bërë veprime të marri këtë kushdo e vëre. Pse i pakët këtë shqendrimi që je duke mbajtur ndaj prindit, vetëm shpirtkazma e xahili apo i çmenduri mund ta bënte atë që bëre. E pra, dua ta di. Ke koqë i ke parë? Nga ato po vi, pse nuk e shkuar? Ku humbet kështu me orë e ditë të rajanëm? Jo të më zuri shtratin pasësaj që bëre. Donë të të vinte të shikhte, po se la avdotja Romanovna. Se në është i sëmur, kushtjetër përveç nënës, duhet i gjendet e koka. I tha. Deshëm është deshëm, e prumë nuk li e vetëm. Derit e derajote e mbajtë me garjetë. Hymë nuk ishe. Ja, këtu ullë, ndë një pesë minuta, ne i qëndruam pranë, heshtëm. U qua e tha me që që në gjëndje të dalë, do me thënë nuk që nga aqë Nënën e paska haruar, së është as e hishme për të të rritë e pragu derës kërcure, a dhe ta pres të kthejt, tha. U këthu e në dhomën e saj dhe zuri shtratit, e mbytën e thet, e shok, tha, për atë të vetën gjenë ko, e kishtë e fjallën për Sonja Semjonovnën për nusën e për dashnoren tënde, shkova të ka jo për të marrë vesë si qëndron të puna, shtë sho, arkivoli në mes të dhomës, fëmijët rreth tij qajn. Sonja Semjonovna po u provonte roba e zis. Ti nuk ishe, i kërkova ndjes dhe dola. Ja të regova avdotja Romanovnës, del që nuk e paska jo fajnë në mbetet vetëm një, të shmenduria. Po të sho me sa andje po e përtypat të, të copmishi, po asi të mos kesh vëngjë në gojtë të rridit, djeta jo edhe të lojturit tanë, por edhe pse se ke hapur ende gojnë për të më thënë do, do një, gjë, a, dukesh nuk e i të shmëndur. Vë bastë për këtë, se fsheti, së më duhet të vrasë mëndjen qfarë, por së për pa të thënë, erda për të zbrasur zëmërimi që më zhjenë për brënda, tani e dishtë duhet bërë. Pa ha, ma thuej, ma thuej ha. Ty kjo s'ka shtë duhet. Si, mos do e pëshë pas dehis? E nga e more këtë, kështu them, razumihini heshti. Ke qënë kur do e rjarësueshëm, kur nuk e bërë Kurse unë dhe pas dekjes mund tjepem, lam të mirë, i tha prerë dhe uquat të dilte. Ka nja dy ditë që folëm për ty me motrën, për mua, e ku e pas ke takuar, shtangu edhe ira qekria e verdhë, duke që zëmbra pojrihte fort. Ishte këtu, bizetuam. Ajo? Po, ajo. E që pas kene bizetuar, duhet të them për mua? I thash që je njeri mirë, je puntor dhe ndershëm, që këre në dashuri, këtë nuk ja thash, ajo e di. E dit ka? Po, e di, e, si do që të ndodhë, do eshë ëngjëli shpëtimtar i tyre. Ti kam dorzua razumihin, flasë kështu sepse e shoj që e do dhe i besoj plotësish pas tërtisë e zemrës tënde. E di, po, ashtu që edhe ajo mund të të dojë, ndoshta ta një më të do. E ke ti vetë në dorë të vendosësh, në duhet apo nuk duhet të dhenë pas dekjes. Rot ka, e dë po nese, pse ti të shpaske e ndërmën të bësh, në do të ambasht të fshekht mbaje. Vecë unë ta di sekretin, gjepura pura e trillës ajon pa fund me imaginatën tënde, sa për njëri se kështë shokun, kjo kështu është. E mirë, mirë, po sekretet e të fshekta tani s'ke si mëson, lërja kohës t'izbuloj. Dje një person e diqë më tha, njëri u më tha ka nevoj për ajer, duat vetë të apyës, që kupton aji me këtë? Arazumihini rin të i menduar duke që diqë po shtinte në mëndje. Ashtu është komplotist politikës këtë po përjeton qaste të njopi të rëndësishëm që kërkon të bëj. Ska si tjetë në rushe, du nja këte di, i shkoj në mëndje. Do me thënë ardhë të ti avdotja Romanovna, i thasi në përdhëm. Pra që nke duke shkuar të takosha të personin që të paska thënë se duhet më shumë ajer, do me thënë letra me të ulitka. Që letër? Ajo që mori sotë dhe që të rënditja e qëmë, kur i thash të njoftonin edhe ty, mu më mirë të heshtnim, më tha edhe se ndoshta do ndaheshim së shpeti. Më falenderoj për ato që pas kam bërë, kur dola e mbulli derën me qelsë. Pse pas kam letër, e pyëti me ndushëm raskon një kovi. Po kam marë, nuk e pas këditur, që ndruan për një ko të heshtur. Lam të mirë o dion, për një ko orë bërazer kam menduar, po nëjse lam të mirë, kurse për të deur, nuk kam për të deur, nuk kam për se. Hapi derën, hodhje dhe hapin që të dilte, por ndali dhe duke par më njan, tha. E di, puna e vrasje se plakës që porfiri u gjetë vrasës, si e pranoj me gojnë e ti, po edhe dëshmi binë se ka. Njëri nga bojagjindë kishtë e qenë, të kuto që i pataman në mbrojtje, del që atës kenë hargalisje dhe aretë është frenuar, britmash dhe ndjekje të shoshogjit e paska sajuar për të fsheur gjurmet. Qfar gudzimi, qfar zemre që paska patur qeni, e pranoj me gojnë e vetë, malat do pjo gjashtë në dorë, as më pak e më shumë, por mjeshtër të mbaruar e tregoj vetën kë Nikolaj. Ka edhe të tilë, kje pranon vetë, kjo e bën edhe më të besuesh me fajsin, mbeta me gishë në gojë si jurist. E, kushta pas ka thënë këtë, pse të ardhë ka aqinat, po për të interesuar pse të intereso ka aqë shumë? Me një tronditit të dukshme e pyët Raskonikovi. Raskolnikovi. Që pyëtje që bën edhe ti, e, si së më intereso ka? Për të thënë, më tha, porfiri, fill e përpema të regoj. Porfiri, Po, po, porfiri, po a i vetë si, e pyuti i trembu raskëllikovi. Holësisht ma tregoj, psikologikisht ma argumentoj me atë mënyrën e ti. Mirë, mirë, po vetë a i, a i si. Në regullë, lam të mirë tani, njerë tjetër do të tregoj edhe diçka, tani a mengut kam një punë. Se pa të menduar edhe, e, po njerë tjetër për këtë dhe për të deur, s'kam nevoj, më de ti me këto që më the. Vërtet si deur ndijen, rot ka pas pak këtu më ke. Doli. Ska ma asë një dushim. Êshtë komplotist politikë kë, e preu mëndjen a rasum duke zbritur nga dalë shkallët. Edhe të motrën e paska përzije se Avdotia Romanovna është grua me karakter, që në kanë takuar, edhe ajo duket të se që fshe, nga fjalët që thot, nga heshtja që ban, nga sjeldja e saj duket kjo. E si ta shpjegosh në ndryshet këtë rëkte katra urtë të tyre? Ha, Kurse unë, o zotë, po, si a lejova vetës gjanën, jam me faj para tyre. Mënyra si më foli ashtu në koridor, a jo më vuri në dushim. Pëtu, me poshtër. I lumët, Nikolajt je paska bërë si burat, tani e kjartë të gjë. është sjeldja në universitet edhe së mundja tani ishtë me zymëtyja e nga hershme që të gjitha kanë shpjegimin e dur. Pa jo letra shtë jetë nga kushjerdi, kam një dushim po, do t'ja shpirojmë që të gjitha. I sëmboj në zemër kur kujtoj dunjeçkën. Doli me vrap në rrug, pasi ku Razumihini Raskolnikovi provoj e ce jaket në përdhom, por si e lejoj në gushtica ndaj edhe ur në kanape. Ndihej i përtërir. të rirë. Luft, për luft, ja dhe rrug dalja. Spojdron të më atërësim të mëndjes, skema të porfiri nuk ishte dalë si e dëshëron të e tuesi, e kishte vënë në më dyshje këtë dredarak, skena të sonja i doli jo ashtu si e kishte pas përfituruar a i vetë. I qenë prerë forësa, të kuptoj që në një të tilë brengë s'kishte si e tonte. Pale pas ta e zvidri galjovi, ky është që të sonte më shumë, e priste një luft jo e vogël me të. Nërsa puna e porfirit ishte veç, vetja pas ka shpjeguar azumihinit e pas ka besuar. Skema me Nikolajnë të porfiri i dilte për para syve krejt e gjallë, në përgjësis para mbante mëndë, se do mos do u shëqrua me tendosje të, të tërbuar, por edhe nga bindja që nuk do ishte Nikolaj a i që do t'ja si litarin. E pra edhe razumihini paska dushuar, skenat e shkallët e paska bërë të vetën, adhe e paska mbajtur frymën të porfiri, po porfiri përse e paska fryur asisoj. Ka një plan, vërtet që këto dit nuk është ndirë, por kjo nuk është gje mirë, mori kapelen dhe doli. Ishte hera e parë prej sa e sa kosh, që i fshikhte gjërat dhe e bëndesh dove prime vetë djetë të plot e kjartësi mendore. I du e dhe në fund që është jesë zvidri Galjovit, me siguri që më pret t'i vete. Një val urejtje satanike ja përshkoj që njën, fare leht mund t'a vriste atë njeri, ashtu si dhe porfirin, e ndjehu që në mos tani, më pas panguruar mund t'a bënte, këshoj me bëjmë, tha me vete. Hapi derën dhe po bëj gati të zbriste shkallët, kur i doli për para porfiri, ju prenë këmët, por vetëm një qastë, edhe vetë u Nuk e çuditja as pak e këtij njeriu, por as nuk e trembi. U dro dhe sa kaq mendoi. Më së fundi, ndoshta zgjidhet përfundimisht çështja. Si po afroi pa si mace, mos donte ta përgjonte. Prisni mi që Rodion Romanoviç, i thiri duke qeshur. Kam dashur t'ju vija më parë, thash me vete, e pse të mos ju bë një vizit, që në keni nisur për diku, nuk do ju pengoj, vetëm sa të pik të cigare. Ulu një, porfirë Petrovic, ju lutem. Eftoj Raskolnikovi me zë të shtruar, a dhe në mënyrë aqë dëshamirë se sa që dhe vetu abit, sigurisht që bëri i sforcime të fundit. Se njeriu e duron për një gjusëmore kërcenimin a vdekje prurës të cubit madje, edhe kur ky i vë thikën në fyt, edhe të merin e përbalon, ullë për karshi dhe syri nuk ju tut. Porfiri piceroj sytë dhe ndezi një cigare tjetër. Fol, pse së fletë, qëpret, fol. Këtë si kur donë të të thoshte tërqënja, e Raskolnikovit. E she këtë cigare, foli më në fund Porfiri Petrovic, pasi e kishte shuar. Helm e shkuar helmit është, por ja që nuk e lëdot, kolla po koll, me zimbushe me frym, këllbaza po këllbaz, jam ca frikacak i shkova për vizit mjeku të bë, shdo të sëmuri nga një gjusëmore vizit i binte. Më pa me kujdes, qeshi pastaj më tha, është mirë talini duanin, mushkrit ju kanë marë dëmtim, Po ajde lëre pa, me se ta zvëndësosh këtë të shkret, për të pir nuk pi, kjo më pengon. Po, Rodion Romanovic në këtë botë është dojgjë relative qenka. A vazin e mukës kë, tha me vete e Raskolnikovi, a dhe e pa me në veri. Ju kujtuat takimi i fundit, që provoj atere ju përsrit e përforcuar. Ju bëra një vizit edhe tri ditë të shkuara në mbrëmje, por ju nuk e dini, vjoj Porfiri Petrovic duke e kaluar shikimin në përdhomë. Hyra edhe në këtë dhomës, shohë dera e hapur, prita pak, por asë shërbëtoria e asë kush nuk po dukej. Ika, nuk e mbyllkeni me kyqë derën? Areskol Nikovi unëci, por firi i ahetoj i mendimet. Më duhet të shpjegoj me ju Rodiono Romanovic ndaj erda. I foli me bus gaz dhe i ja atë qiku si me familialitet gjurin, por pas një opi, fytyra i mori seriositetin e parë, duke i preokupuar dhe i trisht. Kjo s'kishte si të mos e abiste Raskolnikovin, Nuk ja kishte par ndonjër këtë shprehje fytyre, madje i shkonte në mendje që ky mund ta kishte. Ngjarje e çuditshme ishte ajo që priyetuam Rodion Roomanoviç, kush e di jam edhe me faj para jush, e ndiej edhe vet. Shumë nerva keni haxhur, tronditje të mëdha keni kaluar, veç edhe un kam qenë tronditur, pa leqë edhe sjellja nuk para ka qenë shumë fisnike, se ne jemi fisnik para së gjithash, jemi fisnik, arsye të dihen. Për cilin më pandeky e pyëti vetën Raskolnikovi, duke e ngritur kokën dhe duke e parë drejte në sy. E vrava dhe jo pak mëndjen edhe ka mardur të ju them që e mira të mirave është të tregojmi të sinqert me shoshokin, i tha Porfiri, a dhe uli sëtë për të mos e turbluar bashkëforsin duke i lën të kuptonte që i këtë dorë nga taktika e befasimeve a dhe e kurtheve. Ti lëmë më njanë dushimet lafdisotit, nëjën Gordiane në azidhi Nikolaj se nuk po dhja qultu je pjapunve e vërtet është që zanat që priste në dhomën tjetër, më vonë erdi të ju dhe u atregoj të gjitha nuk isha caktuar njeri të ndihte. Mund të pyesni një përse, së shkoj në mënd, se unë kisha të djera plane në kokë, desha të ato e qështjen me rukë të tjera. Jeni e shumë nevrastenik dhe indie shëmë Rodiono Romanovic, sigurisht nuk shkoja me mëndjen që do më ape që në takimin e parë, kjo ndodhë nëse ka rritur të ashterosh ja durimin tjetrit, por si do qoftë me vete sigur vetëm një fije e fare të holë ta mundja ta kapja, pastaj dhja unë si e lidhja me duar dhe këm, s'më më mjafton të vetëm psikologia, se në qovë dikush në faj, diçka ka për të danën si përfaqe, e pse jo edhe për arritje përfundimtare mund të shpresosh, e sape ti pa të bërë duke unisur nga karakteri ju e Rodion Romanoviç. E përse mi thoni tani të gjitha këto? Mërmëriti Raskolnikovi pa e menduar mirë pyetjen, e pse ma thotë Mosë vërtet më mban për fajtor, pyëti edhe sa kaqë veten. Pse ju a them? Erda të shpjegoja me e qua se është dhe tyrë. Dua të jeni në djeni të gjithë e sepse jo pak vuetje ju kam shkaktuar o dion Romanoviç. Nuk jam do një gjahil shpirt kasën. E dishtë do të thot tja vështë tjetëri ta të, të damë kësi do një tipi të irituashëm dhe krenar, se për ju kam endimin për njëri fisnike zë mërmirë, ndonë se nuk indaj bindjet për shumë probleme. Nuk më ka ndat veproj duke ju mashtruar, duke dreduar. Që kur ju njoha, ndjeva një simpati për ju. E di që mund edhe të qeshni me këto që them se ju që në takimin e parë u mbushët me neveri e përbuzje për mua, ndaj dhe dua t'u shkul njëre për gjithmonë këtë mendim që keni. Dua t'ju bind që jam njëri me zemër e ndërgjegje, po ju flas sinqerisht. Porfiri Petrovici heshti i mbushur me dinjitet. Araskolnikovi ndjeu ti vështronte për brenda një frikëre mendimi që porfiri po është paltet pa fajshëm i kaltet datën. Them se nuk është nevoja ta nisim tregimin nga fillimi, vazhdoi porfiri. Zërat e parë ishin vetëm zëra, nga kush dolën dhe si edhe kjo e tepërt të thuhet. Mua fare rastisht më shkoi mendja te ju, por edhe për këtë nuk kemi ç flasim, vetëm për të qenë sinqert, po ju them se që shuna i që u hodha i pari në sulm, verifikova gjurëmët, ndo që arjedhën e njarjeve, ashtu si veprohet gjithmonë në kësaj rastesh. Sa po ndodhi edhe ajo skena në polici dëgjova edhe një person i cili edhe pse nuk ishte në dieni bëri disa deponime me peshë. I patë në dorë sa të dhëna, ama nga 100 lepuj nuk mund të bësh një kal, nga 100 dushime nuk esin sin një fakt, kështu thotë mëndja, por pasionet flasin me gjut tjetër, adhe tu e është njeri. Pa mundër më mënde dhe artikuli kemi bizetuar për të. Ju cingrisa pak, por e bëra nga nevoja e vazhdimit e timeve. Ju mungon fare durimi, jeni disi edhe i sëmuro, Dion Romanovic. Se që ishit kryelartë, serios, njëri që ndien shumë, këte e kisha ditur, edhe artikuli në netët pa gjumë në gjëndje frenezie e keni shkryuar, në qaste entuziasmi, me zemër që ju përpëlitej e keni shkryuar, apo jo. Por, sa të shumë të janë rezikjet që mbarta i entuziasm, sidomos kur betë fjallë për rinin? Atere desha t'ju provokoj, andër satani, ja ku po ju a them se më pëlqeu shumë, a jo së prove pare për në Ty me mjergu, tinguj kitare në mugëtir, gjepura dhe fantazira ishin ato që shkruanit, por i përshkonte të sinceritet i rinor, krenaria e qiltërsia e qeli rinore. Në të spikat kuturisia e dëshpërimit, është një shkrimi zymta i, por është i mirë. E lezova atere dhe e lashë më njanë. me vete, nuk ka për të ndalur me kaq ky njeri, E si të mos i jepesh amë mishë me shpirt çështjes që e pasoi. E kam fjalën për hetimet, nuk jam duke pohuar gjë. Si jetues jam, nuk më ka hije tu jepem pasioneve. E kam Nikolajën, ky është fakt, vetëm ma kompromenton keq psikologjin e ajo lufton për jetë avdekje me këtë rast. Më pyesni, përse jam duke ju a thënë këto? Që të mos më akuzoni për keqdashje nda ju a them, se unë edhe kontrol ju bëra, ha? kur ishit shtrir, kur ishit të sëmur, ju a bëra. Jo zyrtarisht, jo unë vetë, por për të kontroluar ju kontrolova, a dhe te për të imë të uabërat kontrol. Pri ta, mendova dovi do dorësohet vetë në qoftë me faj. Do një tjetër edhe nuk dorësohet kurse ky po. Zoti rezumi hini, ditë që ju në përdhëmbi. Ishim ne që i bëm në mënyrë të atil punët që ky ju në përdhëmbi e bëm që t'ju trondiste, e në ka se prapë më të kurse Zoti Razumihin është nga ta që se ruan do të përbrënda e ndinjatën. Sa për Zotin Zametov, ky ngeli fare pa mënd nga guzimi dhe qiltërsia me të cilat i folët, ja tha të sopë, unë e vrava. Kokë krisje e papari ishte kjo juaja, në qoftë të fajtor, thash me vete, që nga luftëtari qartur. Ju prisja të më vinit, se ajo e shkret psikologi thik me dy presa ashtë ju soli përëndia si me porosi, zemra më rikhte si që kanë. Që shtu u valë të vinit? Po të qeshurit. Po të mos e kisha për mendimin, nuk isha për të kuptuar që shihe i pas ti. Kësa i thonë, ti esh në formë. Po zoti razumihin, e, po puna e ngurit në të cilën janë fsheur sendet e mara, për çka i folët zametovit, po analiza adhe debati rreth artikulit. Arita të gjëjtë sa shtylla pas të cilave, për plasa kokën edhe i thira mëndjes. Vetëma a vetë i fundi filit më lypset, thashë me vete. Një mi rubla nga gjepi isha gati të jepja, a vetëme vetën që të shihja si ecët pa thënë asë dhe një fjalë për para njëriut që ju kishte quajtur vrasës, pa pyëtur ku e kishte fjalën. Po të dridruat e pa përmbajtëshme pozilja në jernë, pse pak janë të të rakto. E pra Rodion Romanoviç nukeni pse abiteni që provuam të bëjmë atë farë shakaje, e pse erdhët pikrish në atë minutë, po të mos në ishte futu në mes Nikolaj ju kujtojtë, gjëmim në dit me djel ishte ajo e ti, por ama unë unë si e prita vetë patë të nderin të shikhnit, nuk u zura bes fjallëve të ti. Kur ikët edhe aji zurit hapet shtruar, u binda që kishte të drejtë, e preva mëndjen, nuk është Nikolaj. Razum hini sa po më tha që ju edhe tani Nikolaj në akuzoni, i umlof një lëmsh në gryk se mëroj do të frazën. E kishtë e dëgjuar me zemrën akull këtë të regim, kështu ndodhë atyre që e në se po u afrojt fundi. Nuk e besonte, i trëmbe i këti supozimi, në shprejhje të dy kuptimëshe, të qëmton të mendimet më të sakta, më të konsoliduara të forësit. Zoti i razumihin, thiri porfiri gëzuar, që po i drejtoheshin me një të tilë pëtje. Ha, po si mund të i qafe ndryshe a i I treti është i tepërt në kësi rastesh, një fytyri vjen e një fytyri shkon sa erë që më takon. E qëta përzije më në këtë pun, mos doni ta dini si e kuptoj veprimin e Nikolajt. Pikë se pari kemi të bëjmë me një busë qumësht po aqë frikaman sa edhe artiste sapi. Ska as një faj, por duke që në shpirtin dërshëm dhe me fantazi, vete bën atë që bëri, do këngë ta këndon, do vale i amerë, do për alë të tregon dhe aqë bukur sa mblidhet njerëzia për ta dëgjuar. Fëmi e shkuar fëmijes është, as për plaçkën që vodhis dinde që të thoshte, jo e gjeta në tokë, jo e kam të vjedhur, po këtë e dini. I përket besimit të vjetër, dy vitë më parë pas ka jetuar të një plak i besimit të vjetër me bekimin e ti që nga larguar. Ma tha vetë, por edhe të tjere të pohuan, donë të tja mbathë të makare edhe në shkretë të tjirë. Djali i zellshëm natën i falet Zotit, librat e shenjt nuk e hiq nga dora, janë libra të vërtet. Jan po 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 më tha. Petersburgu ja pas ka çaprashitur mendjen, veçanërisht femrat, por edhe pia ka bërë të veten. Porositë e shenjta i pas kanë fluturuar nga koka. Një shkrimtar që banon këtu afër dashka me shpirt, i vajt ka dendur kur ja dhe ky rasti. U trëmb provoi të varte veten t'ja mbathe se elbete që nuk fliste në popull për gjukatën e burgjet. U kal datën fjala gjyq. E po sigurisht solli në mendje mësimet e plakut të besimit të vjetër, Biblën. E dini Rodion Romanovic ç'do të thotë për sa sy ky të vuash dënimin? Jo për dik tjetër të vuash, por për veten tënde. Vuajtje do thot pranim, pranim para pushtetarve. E dini kam njohur një të dënuar të përkor i cili lexonte të Biblën tërnatën u ojnë lezuari ju bësh shpirti gomar, arriti puna dërja ty sa i ra të burgut me tull dhe e bëri kot, e mori shënjë një, një gjusë metri lark, nuk unis për të dëmtuar, vetëm për të avuajtur dënimin e bëri, se dënimin e kësi rastesh është shumë i rëndë. Dyshoj që dhe Nikolaj dënimin dëshiron të vuaj, kam edhe e fakte që a nuk i di. Ju, si nuk jeni një mëndje me mua? Ke për të më treguar vetë do hapet, e dua shumë atë djalë jam duke e studiuar e dini, ha, disa pyëtje ju përgjiv me gogja logik, pra ishte i përgatitur për to, disa të tjerave fare keq, binte me këmët e veta brënda. Jo, Rodion Romanovic, nuk është vepre Nikolajt ajo. Êshtë diçka e steroluar, e zymt e mbështetu në ca argumente e arsutime bashkohore, e kryer nga njeri me zemër të talazitur, a dhe mëndje të turbuluar, nga njeri që citon frazën e gjakut të freskon. Veprime si këto vinë nga ëndrat e shkaktuara prej librave, i kryen në zemrat e ndezura nga teorit, është vendimi marë për domozdone e hapi të parë, një loj si e që meret kur hidhemi nga kambanaria, kur rokullisemi nga rëpira malore, kur shkojët jo me këmët e tua, derën haroj të ambylte, kurse për të vrari vrau dhe dy me një frymë si pas teorisë, vrau për parat nuk dinte si ti merte, ato që mori i fsheun në ngur, e torturoi si në ferë zilja që binte dhe a i strukej pra pa derës, por më pasë si në jermë vajti dhe e provoj për sëria të drithrim. Ta zëmë se e bëri duke që një sëmur, por ja dhe diçka tjetër për shëmë, për të vrare vrau ndërsa vetën e mban për njëri të ndershëm, i përbus dhe i shpërfil të tjërët, sorolatet rrugve me pamjen e ëngjëllit të zbet. Ajo, s'ka gish Nikolaj në këtë vrasje, kështu pra Rodion Romanoviç. Kto fjalë të fundit pas gjitha të ligjërimi i predikues tingëlluan fare të papritura. Raskolnikovin e mundonin sa të dridhura të forta, kishte shtangur i pafuqishëm. Atëre kush na qen ka vrasësi, si i doli si ngulçim i papërmbajtshëm nga krarori. Porfiri Petrovic i i fort shpatullat pas shpinës së karikes, aq shumë e habiti kjo pyetje e papritur. Si kush na qen ka vrasësi, për sriti si i të mos i beson të asa që i dëgjuan veshët. Ju jene i Rodion Romanoviç. Ju i vrat, i tha me përshpërim, por kreti bindur. Raskolnikovi Brofi, që një qas pas taj, ullë për sri pa thëna se dhe një fjalë, dridje të shpejta, të laktarshme, i ja përshkuan fytyrën. Ja abuza zurit i dridhe një lojë si atere, mërmërit i Porfiri Petrovici si duke i kjarhalin, më duke se s'më kuptua si duhet Rodion Romanoviç, shkoj pas një heshtje, ndaj dhe u habit aq shumë. Jam duke u parashtruar djenit e mia rreth kësaj çështje, dua ti kemi sahanët pak a pak në të dy. Nuk i vrava unë. Berbezoi Raskolnikov si ndonjë fëmijë e trembur që sapo e kapën me presh në dorë. E ju i vratë dhe as kusht tjetër Odion Romanovic, i tha prerë dhe me bindje të plot porfiri. Pasoi një eshtje llaktarshme dhe zjatë jo pak, nja 10 minuta. Raskolnikov i rinte i mbështetur me bryla në tryezë, gishtat i kishte futur në flokë Porfiri e shikte dhe priste i heshtur, Araskolnikovi u shkund dhe e pa me përbusje. Avasin e vjetër ju, Porfiri Petrovic, nuk i qni që nuk i qni do të dorë nga marifete tueja, si nuk ju pështirosën, gjanën. Lërini këto po të kishte dëshmitarë ndryshon të puna, por ne jemi këtu vetëm kokë më kokë, po e shikni që nuk ka mardhur të ndjekë, si që ndjekë macja mjonë. Ne pranoni tani apo jo kjo për mua nuk asë një rëndësi, veç ju a përsëris, jam plotësisht i bindur. Atëre, sila që në ka arsue e ardhjes? E pyëti i në to së Raskolnikovi. Ju a përsërisë në mëmbani përfajtor, përse nuk më arestoni? Po ju përgjigjem, se pari sepse nuk më leverdis. Si kështu nuk ju leverdika? Po t'jeni i bindur, jeni i dëtyruar. E gjdel nga jo që jam i dëtyruar? Po këto tani për tani si janë tjetër veçamëndjet të mjatë. Nuk dua t'ju futë brenda edhe për një arsye tjetër, kështu do që të soeshit, edhe vetë dini me që e kërkoni se ja do ju balafaqoja me zëjtarin, do të apyësnit mos jeni i deur, e kush më paska par me ty, të ndoqa pas sepse të mora për të deur pra i deur paske qenë. Që mund të thosha pas kësaj? Ajo që thoni ju që ndronë më fort se akuza që ju betë, është vetëm një moment psikologjik a i që ju ndodhi dhe, ajo është kretë psikologjia është të thikë me dy presa. Asgjë konkrete nuk kam në dorë kundër jush, se për t'ju arestuar do ju arestoj, pra na edhe kam ardhur. Dicka as pak njërzore është, desha t'ju bëjtë të ditur që më parë këtë, por ja ku po ju apërsëris, edhe kjo nuk është as pak njërzore, që nuk kam as një leverdi. Së dyti, erdha. Hë, po, së dyti, pyët i Raskolnikovi që me si pëmbushe me frym. Sepse si që thash, e ndi i për dëtyr të shpjegojem. nuk dua të më silsonit për shpirt, për më tepër që ushtje një simpati për ju, Në doni besoni, nës doni mos besoni. E Inisur nga të gjitha këto, ka mardhur të bë një propozim konkret të paraciteni në policime pendesën e fajtorit. është me leverdi për ju edhe për mua. E shkarkojmë nga shpatullat këtë barë. Raskolnikovit u mendua disa qaste. Dëgjoh këtu, Porfiri Petrovic, sa po e pranuat që të dënat janë vetëm qaste psikologje, nërsa tani u futët në matematikë, po si kur të gabonit. Jo, jo, nuk gabo e më rodion Romanovic e mbaj fort në dor një fije më ka dërguar Zoti, kur do ere kam patur. E që fije nga qënë Nuk ju a them, Rodion Romanoviç, a që më te që nuk kam më të drejt të shty në djekje në qështjes, do ju arestoj. Vendimi është i formës e prerë, kur ju fola ashtu e bëra nga kujdesin për ju. Arasko Nikovi me ligësi. Kjo që po bëni nuk është të thjesht që shrake, është e paturpshme, edhe si kur t'jem fajtor gjë që se them kur në kurës, E përse u dashka të paracitem në pendim për fajn, se ju me gojentu e thatë që arestimi e do të më qëtë soka? E, Rodion Romanoviç, nuk është kohat të kapeni pas fjalve, do shtë ajo që ju thashe edhe nuk qëndronë, diçka teorike është e qa jam unë në teori, për më te për që përsëri diç jam duke fsheur, jam i dëtyruar, nuk kam si ju a them të gjitha, leverdin ju fort mire kuptoni, do keni lektësim, do paraciteni në një kohë kur ai tjetri e pranoi me gojën e tij fajsin. Kurse unë ju betohem para Zotit që do bëj çmos ta rregulloj çdo gjë në një të tillë mënyrë që paraqitja juaj të dalë diçka fare e papritur. Psikologjisë i heqim viz, i flakim te dyshimet, krimin do ta paraqesin çaste errësimi, se t'ju them të drejtën, ai errësim ka qenë. Jam njëri i ndershëm, Rodion Romanoviç, fjalën e dhënë mbaj. Raskolnikovi nuk nxori asnjë fjalë qëndron të i trishtuar, me kokën varur, pas taj vuri buzën në gaz duke të e pesmatuar. Nuk është nevoja në përdhëmbi si të mos shikte as gjë nga porfiri. Nuk ja vlen bara qiran, nuk më duhet lehtësimi juaj. Ja kësaj përgjigje a pata frikën. Foli me ndjenjë e gjoja natyrshmëri porfiri. Nuk pas keni nevoj për lehtësim. Aras Kulnikovi e pa në mënyrë kuptim plote. Mose në përkëm kështu jetën mëre djalë, vazhdoj porfiri, e keni të gjatë rrugën, si kështu nuk pas keni nevoj, po ju flet goja para mëndjes Rodion Romanoviç. Ashtu? Ju profet nuk jeni, mos e lini t'ju shpëtoj nga dora kjë rast, ju dërgoj për zoti, nuk jeni për të ndenjur mote jetë brënda, pra do pas kam lektësim, qeshi i trishtu e shëmë Raskolnikovi. Mos e po të duke se po të regoj shpirt vogël, je i ri jetën e ke përpara. para. Së më betë vonë për azje, për me përbuzi Raskolnikovi duke a të kuptoj që të zdonde të fliste më redhë kse qështje. Uqua si të donde të dilte për diku, por për sëri u ullë me pamjen e njëri u tepër të dëshpëruar.